pjanic. Unë jam. Mi të lem njëta fëm unë. Ti përthu i pare? Me pare. Hajt. Me jemi bave. Hajt. Unë jam Hasan. Qe? Unë jam edhe Gabon. Unë jam. Unë jam Hysa. A, ti namën e ke bo, unë jam Hysa. O, Hysa. O, Hasa. A, edhe që tu vesh veta? Qo? As për thirë, as me lezu gazet, as kur që vesh. Pus. Unë jam majsi lezet, gazet. Ti, në po që kesh tu lezu gazet. Gjema. Unë lezet gazet. Nuk lezon ti gazet, po unë jam tu lezu gazet dhe lem. Po bima mu unë lezet me za. A bon me ma dhonë gazetën që jetë në bërë. E tash qa? Ti e dhive. E tash qa? Qysh me lezu tash? Qysh me lezu shka merre. Unë me shku me morë. Shka merre ti. Se unë me shku me morë? Shka ti merre me lezu. Pse shka ti? Jo, nuk shkaj me morë. Jo, asëna nuk shkaj me morë. Jo, unë shkaj me morë. Ani të shka ti me morë? Jo, unë shkaj me morë. Ani të unë shkaj? Unë shkaj me morë. Unë shkaj me morë. Jo. Jo, ti shkaj. Tu edhe ti shkaj me morë. A lezuj me turbi. Aaaa... Për që të dëshmë më thiju? A për që? E për që të dëshmë më thiju? Për që të dëshmë më thiju? Aaaa... Kiti ideja jo? Gjene të pitë, shka pjene të pitë? Kiti ideja jo? Va... Mulle... Liberalizimi vizave për thotë se shpejti... Da, pa... Për kështu... Po, po... Kjo që dhe të vjetë o kilajnë. Hajtë nëjë tjetër. Qëka një të bomër atë, ej? Tu është i ruza në pe. A përshet, që të lëzu gazet? Aha. E përshet për shdrypni me marë gazetën, po... Jo, se po përlom, jo unë e përmarë, jo ti përmerë. Që shpjandroni faqët, pjatje në altit, jo? A, për fleta, për zbrezëm herë o në herë kjo pjendrojmë. Ej! Ndrëna një foqë e masinë që të se e krytëm! Unë e lezoj gazetë. Në që më kërët e cu gazetë. Unë e lezoj gazetë. Direktu, më s'ma botë si më unë e lezoj gazetë.